Në lidhje me aktin e miratimit të shembjes së godinës së teatrit kombëtar nga Këshilli Bashkiak, ka ardhur reagimi i fortë i presidentit Meta, i cili e cilësoi këtë akt kriminal që provokon paqen sociale në vend. Ai hodhi akuzat të forta ndaj Bashkisë së Tiranës se me aktet e fundit tregojnë një veprimtari të mirë strukturuar kriminale. Teatrin e mbron më mirë se kushdo tjetër kushtetuta dhe të gjitha konventat ndërkombëtare ku Shqipëria aderon dhe që prevalojnë mbi çdo akt tjetër. Më duket një marrëzie e zakonshme çdo përpjekje për të prishur teatrin, pa shteruar rrugën e plotë kushtetuese edhe ligjore të kësaj çështje, e cila ka marrë dimension të qartë ndërkombëtare dhe evropian. Përpara se unë të pyja për vizitë në Luftinir, mua me reagimin e përsëritur pasaj situate të komisioneres bashkimit evropian për kulturën, e cila bën thirrje për dialog në mbrojtje të këtyre vlerave dhe jo për përplasje, për të dhënë kazmën atyre, po kështu nuk është se kam diçka të re nga 24 orë e mbarshme kur dola para jush për të sqaruar arsyet e padisë së re të vendimit të qeverisë në gjykatë kushtetuese, por ende s'mund të besoj disa fakte dhe disa akte, një pjesë cilave me sa janë njohur nga media, janë denoncuar nga Alianca për mbrojtjen e teatrit edhe në institucionin e prokurorisë, pasi më duket një papërgjegjshmëri përtej çdo ekstremi dhe përtej çdo llogarie, sepse nuk kemi të bëjmë thjesht me shkeljet kushtetutës, me shkeljet të ligjeve, me një përmbysje të parimeve të funksionimit të shtetit të së drejtës. Nuk kemi të bëjmë thjesht me përgjegjësi penale të personave që do të përfshiheshin në prishin apo në shkatrimin e teatrit të kombëtar, por aktet, faktet e fundit të bëra publike 24 orë, flasin në mënyrë tepër të qartë për një veprimtari të mirë strukturuar kriminale e cila do të ishte e pa amnistueshme në çdo kohë. Na mjaftojnë kujtimet e kazmave të komunizmit dhe të diktaturës, ndaj kishave, ndaj xhamive, ndaj shumë objekte tjera kulturore në vendin tonë në vitin 1967. Në këtë situatë ende pandemie, në vend të që të merremi me menaxhimin edhe më të mirë, më transparent të saj dhe me përballimin e pasojave edhe të pandemisë ekonomike dhe sociale, nuk mund të bëjmë një marrëzi të tillë, tentojmë të vëmë kazmën në teatrin kombëtar, e cila ikonikisht do të ishte e barazleshëm për të vënë kazmën një herë për gjithmonë për pikët tona për të ecur së bashku me Maqedoninë drejt çeljes së negociatave me Bashkimin e Evropian, por sigurisht që do të ishte edhe një provokim mjaft serioz për paqen sociale në vend, që sot dhe në këto momente është shumë e rëndësishme për çdo familje shqiptare edhe për të gjithë shoqërinë tonë. Kështu që shpresoj ende të ketë një reflektim dhe shpresoj që ato akte që kam parë nëpër media të mos jenë të vërteta. Faleminderit.